Скажи ти пак му се. Që i thuk t'i vend? Po, kjo vend është një mërgulli, është i vend që duhet vizitu për i tonë shqiptarve, edhe jo vetëm, sepse mbartë në vete vlera historike, por jo vetëm historike dhe natyrore. Natyre e pa pa me për vendin. Po, është një shtek që fillon poshtë, e vazhdojnë dherë në Greqë, mërë në lartësi 1370 meter, diçka e tjilë. Për të vazhdu pas taj, dalë në anën tjetër të Malsis në Tusë. Është shumë interesant si vend. Faleminderit. Është hera 2 që e bëjë dhe jam shumë i kënaqën që... Okej, kemi një loj jena. Mëtur, dihemi si në ditën e partë të shkollës filore, kështu që nga gëzimi doja fillojmë të qajmë. I përshëndes mamin, babin dhe të gjitha të që me duan dhe i duan. Edhe kokashtën, kokashtën. Na thuj diçka për këtë ditë. Mami, babi, më shumë i bukur. A di ku ka dalë? Në inshallah na shkon marr gjithçka. Edhe këto që kanë për herë të parë. Ai ta merr gjën. Kalzen kapeli. Po të lasje për janë. Ta marr vezi. Gjithbriti. Vjen i dorë përpara, një si zakonisht, vjen i dorë. Vjen i dorë një, gjithmonë më bën top kështu. Gjithmonë gjatë më përgatitë. Vlok. Kryetari. Ishte e ditë e veçantë që morë me pjesë. Qa hapa, atës. Qe mi sotit. Qe ku kena njërin që ka shkri reshtënën për komenta. I gati. Fudu. Fudu se u mu me bëm dita se qka komentaju në për Facebook në vrasin krejtë. Toni. A do me bëtë e mërësati ma. Ishte ty nga mas mirë, të bërë. Në mërësati, këtë. Kënajna, s'il me kënajna kushti. Këtë përshëme dashtë më prezentu e dhe cilën nga cilën shëqatë? Shëqatë a dhe minja në kërqinë. Shkojmë bërë. Shëqatë a dhe minja në kërqinë. Për mua, personalisht po për shëqatë rjoshë, shëqatë kanë qenë në vitin e kaluar, kanë marrë pjesë në manifestimin e shëqatës, si motër, labratët nga Malsia. Rësia është historike, ne merëm në njatë aktivitete, dhe tjera pa dhe njare kemi pas aktivitete në rëmisë, në organizoj, që është tradicional, normal që dalë në Greqë ka rësia historike, vjetët në konferenci në Greqës. Hitën, bani hitën gati! Bravo! Epi, epi! Bravo! Edhe pak! Bravo! Epi, epi, shpejt, shpejt! Muq, muq! Epi, epi! Spraj, edhe pak, tej! Edhe pak, edhe jelë! Preke, preke! Lepi kater! Lepi kater! Epi, epi, shpejt, shpejt! Shpejt! Po qka kje? Epi, epi! Preke, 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 preke! Nim let pikte të mlet! Epi, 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 shpejt, shpejt, shpejt! Te se shkopin! Sa? 6.3 let! 6.3 let! Majte se shpejt! Shpejt, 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 shpejt! Shpejt, epi, epi, vonove, vonove, epi, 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 zemër, aj, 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 edhe pak! Ta, edhe Antoni, Antonio, un udvaraccio vecchio. Vecchio udvaraccio di Dolcinio. Ju përshëndes, dhe ju them, mirë se këtë javë në vendin historik
ti të thyesh të shoqat me shënu këtë datë historike të vlefshme, sepse kjo ka një farë rëndësie. Pute! Si Erbel Berjashi ka rake. A kjo pluqit? Shqiptaris, tash dy ushtri, Kosovë, Shqipëri.